Faleminderit kryetare, po kam qenë në prokurorinë e posaçme para disa ditësh. Jam pyetur me cilësinë e deklaruesit, kam dhënë shpjegimet dhe në vijim të kësaj dua të them që besoj do të kem mirë kuptimin tuaj këtu sot, që në qovë se për disa pyetje të caktuara që mund bëhen nga ana e deputetëve, unë do të rezervojmë për dhënë shpjegimet e mia, sepse besoj që ato që ka janë fakte publike dhe të njohura botrisht, nuk përbëjnë nëj sekret e timor, ndërsa disa nga shpjegimet e mia që kam dhënë atje, dhe që vlerësohen si tilla nga mua, por edhe nga organi prokuroris, unë pa dyshim rast pas rasti, do të rezervojmë dhe do të bëj edhe komentin për katës, për këtë çështje. Po, zoti Subashi, faleminderit, ju jeni jurist me profesion, i kuptoni përgjegjësit tuaja, nuk ka nevojë që t'ju shpjegoj unë, njëkohësisht dini dhe implikimet ligjore, pyetjet nga ana jon do t'i bëj zonja Çupi që është përsëri juriste për të qenë të gjithë të qetë deri në momentin kur nuk kalohet asnjë vije kuqe ku ju sigurisht nuk keni nevojë që t'implikoheni për dëshminë dhënë këtu dhe në organin e akuzës. Përpara se të fillojmë, kam vetëm një pyetje procedurale, ju i njihni zoti rinjt Klodian Zoto, Mirel Mërtyri dhe Stella Gugallia, keni pasur në njerë kontakt ose komunikim me to? Kam pasur komunikim ndofta 2 ose 3 her me Zoton. Ka qenë pikrisht momenti kur filluam që të depozitonim mbetjet në impiantin e rit për punimi tyre, dhe kemi bërë disa biseda thjesht në kuadrin teknik së bashku me personat që kanë qenë të punësuar dhe që kanë administruar dhe vazhdojnë të administrojnë edhe sot pjesën e impiantit atje. Faleminderit. Pra kanë qenë thjesht çështje dhe biseda teknike, si do vënë mbetjet, si do depozitohen atje, kush i pret. Kryesisht kemi folur dhe për orarin, sepse ne kemi kërkuar që impiantit që ndrojë hapur edhe gjatë orëve të natës, dhe këtu kemi gjetë mirë kuptimi dhe kaq. Faleminderit, zonja Çupi. Faleminderit, zonja kryetare. Faleminderit, zoti Subashi. Spari, a mundet të vini në dispozicion komisionit e timor një njoftim, shkres, deklarat, qëfar ju jeni pajisur në SPAK për cilën keni dëshmuar? Pra, pozitën tua juridike lidhur me deklarimet në SPAK? Po, më falë. Edhe njërë se se guptova, që farë doni? Pozitën tuaj juridike lidhur me deklarimin në SPAK, pozicionin tuaj lidhur me SPAK, sepse thatë jam thirrur nga SPAK, dhe më pas deklaruat që do t'jemi kufizuar në përgjigje, sa i takon pyetjeve tuaj dhe përgjigjeve lidhur me dëshmin që keni dhënë në SPAK. A mundet na e provoni me një dokument këtu që keni, qëfar cilësie keni qenë në SPAK? Unë nuk kam ndonjë dokument me vete, por besoj ky është fakt i njohur, sepse keni qenë ju të parët që e keni lançuar këtu, nga kjo sallë, faktin që unë jam thirrur atë ditë në SPAK. Sigurisht atje nuk kemi marrë ndonjë dokument, sepse proces verbal i deklarimeve të mia është mbajtur vetëm në një kopje, atë e kanë prokurorët dhe kaq. Faleminderit. Ka patur për para dëshmisë tuaj, ka patur një tendencë të dëshmitarve tjerë për të mos marrë përsipër asnjë institucion monitorimin e kontratave. Tre kontrata përkatësisht, juve jeni me themi përgjegjës, nëse dhe e pranoni dhe ju ndoshta nuk e pranoni, që jeni përgjegjës ndër institucional, pra respektivisht dhe dy institucionet tjera, për zbatimin e kontratës. Keni patur ju përgjegjësi për zbatimin e kontratës? Për sa i përket zbatimit kontratës, unë se mbaj mend ashtu sakt, po di që na ka ardhur një shkres nga Ministria për Katse, ku na kanë kërkuar dy përfaqësues dhe në përgjigjet kësaj unë kam ngarkuar dy persona, që në atë kohë ka qenë drejtori punëve publike në bashki,
dhe një person tjetër i cili ka qenë pjesë e njësisë prokurimit në bashki.